Kjo nuk është një çështje për Bashën, nuk është një çështje për Ramën. Shqipëria është në krizë, vendi është në krizë. Ne kemi një plan për ta nxjerrë vendin nga kriza, ne kemi një plan, një propozim për reformën zgjedhore. Ja kemi dorëzuar këtë plan Edi Ramës dhe përfaqësuesve të tij, ta marri, ta zbatoj. Nëse nuk e zbaton dot, hapi krahun se jemi të gatshëm ta zbatojmë ne.